Jozefina Topalli përvesh mëngët për zgjedhjet e prillit, gjykata i regjistron partinë. Gjykata e Tiranës ka regjistruar ditën e sotme partinë e ish kryeparlamentares Jozefina Topalli lëvizja për ndryshim. Ky vendim u nënshkrua nga sekretaria e gjykatës Luciana Fezollari dhe gjyqtari Ervin Fezollari. Kështu kjo parti do të jetë gati që të marrë pjesë në zgjedhjet e prillit. Më herët Topalli shprehej se kjo ishte një nisme të rinjve që ajo nuk mund t'i linte kurse si pa i mbështetur për të patur një Shqipëri të gjithëve dhe jo të disa liderve politik si pasaj. Nuk duhet të ketë një Shqipëri të Ramës, të Metës apo të Lulit. Kur nuk e kam humbur shpresën në këto vitet e fundit, kam qenë e trishtuar. Ky vend ka nevojë për drejtësi sociale, një lider që jep llogari para qytetarëve që punojnë për interesin publik. Duhet një qeveri që del nga votat dhe një opozit që nuk korruptohet për interesat e udhëheqësit. Dua të bëhem avokatja interesave tuaja, prandaj bëhuni autor të fatit tuaj. Mos keni frikë, jeta juaj është një ndërmarrje madhe, jeta është një spektakël i pabesueshëm. Ditën e sotme do ta kujtoni gjatë. Frikë duhet të kenë ata që vjedhin, që mbajnë peng vendin dhe partinë. Bashk kemi përvojën, vullnetin dhe dijen. Nuk kam para dhe as vende për t'u premtuar, vetëm sfidë. Nuk kam pushtet, por vullnetin që ky vend mund të bëhet. Prandaj ju ftoj e janë me ne të sjellim ndryshimin dhe rrezën e shpresës. Shprehet Topalli.